Ashtu si kur se është bërë zakon gjatë fundjavave, radhë kilometrike makinash janë kryuar dhe mbrëmjën e së djelës në hyrje daljet e Elbasanit. Fluksi automjeteve rëndohet gjatë fundjavës, për shkak të lëvizjes së shtuar të qytetarve. Të vijojnë shërbimet me menaxhimin e trafikut në të dy akset, librash pratashesh dhe papër pratashesh, se ka fluks të shtuar të mjeteve, drejtim Tiranës. Shërbimet e qarkullimit rrugor Elbasan janë ndodhur në terren për menaxhimin e qarkullimit të automjeteve. Drejtuesi rrugorës Valentin Florini theksoi se trafiku ishte i përqendruar në akset rrugore Papri Elbasan dhe Librazhë Elbasan, por falmasave të marra nuk është penguar fluksi i madh i lëvizjes së automjeteve në drejtim të Tiranës. Policia rrugore e Elbasanit është angazhuar totalisht për të menaxhuar trafikun në dy akset rrugore Librazhë Bradashesh dhe 500 Bradashesh. Në të dyja këto akse rrugore janë të shtrirë të gjitha shërbimet të policisë rrugore që mos lejojnë parakalimet gabore të cilët bëhen shkak për aksidentet rrugore dhe për bllokim të lëvizjes mjeteve në këtë drejtime. Fluksi vazhdon ende shërbimet e policisë rrugore të jenë për menaxhimin e trafikut deri në normalizimin e trafikut në drejtim të këtyre dy akseve në drejtim Tiranës. Apelojmë për gjithë përdoruesit të rrugës që zbatojnë me rigorozitet të gjithë rregullat e qarkullimit rrugor. Dhe në rast nevoje të telefonojnë në numrin 112 dhe policia rrugore do jetë në çdo moment në ndihmë të drejtuesve të mjeteve dhe përdoruesve të rrugës. Sa kaq policia bën apel që drejtuesit e automjeteve të tregojnë durim, të qëndrojnë në radhë dhe të mos kryejnë parakalime të gabuara, duke u kthyer në burim për përfshirjen e ngjarjes rrugore apo për bllokim të lëvizjes në të dy katë rrugës.